Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këmbëshërim. Unë sot jam me kreun e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, zotin Dashamir Shehu, njëkohësisht edhe një mik i përhershëm i emisionit Këmbëshërim. Dhe Shehu, mirë se erdhët në emisionin Këmbëshërim. Si e parashikoni këtë vit, me që jemi në fillim viti? Parashikimi, unë uroj të jeti mirë, pasaj se si parashikimi. Unë them që do sigurisht që do të jetë i viti gjallë, politikisht flasim, në gjithë drejtimet. Do të jetë një vit se pse ka temat më dhaja përpara, ka gjëra që kanë mbetur pezull prej kohësh, edhe që do të pretendohet zgjidhen këtë vit. Duke filluar nga sistemi i ri, tham, për drejtsinë, nga reforma. Ajo është çështja më e debatueshme në momentin. Më e debatueshme, po unë do të shtoja për te i kësajt, ligjë për zgjedhjet. Se dhe këtë do bërë më brënda këti viti që gjofë se do kemi zgjedhjet normale, po unë them që do bërë dhe ma shpejtë se situatat edhe mund të ndryshojnë e mund të bënë zgjedhjet edhe të parakoshme si që është pretendimi opozitarë. Do me thënë, tu ka 2-3 temat më dhaja, si që janë ligjë zgjedhorë, dekriminalizimi, që do zbatu, ligjë për reformën drejtësi, të cilat mund kulmohen politikisht. Do t'ishe një rast fatlum, po të kulmoshin edhe me zgjedhje. Në viti ka përpara shumë punë. Për te i pasaj, problematikës vazhdueshme të përditshme, të situatës ekonomike, të situatës, si të thush, në rajon, e cila patkisish ka evolu, dhe më dhe ka ndryshu në, ka disa rëshqitje negative në i farme njërë. Edhe situatës ndërkombëtare ku Shqipëria, edhe këtu fatkesisht po ndodhet shpeshherë në syrin e ciklonit, sigur është faktor, jo më kontribus pozitivisht, si që kemi qenë, dhe me thënë të në i farë mënyrë të nominuar për vide më rallë që Shqipëria. Edhe këtu shënojmë regres. Edhe këtu kemi regres. Dhe me thënë, pra ne them që vitin dhe jeti gjallë, jo të gjithë vektorët janë pozitivë, që kemi shumë, pra ne unë them që duhet me qenë maksimalisht serios për t'ju përgjikë sa i situate cila përbëhet kritike për vëndin tonë. Unë nga ana opozitare them që duhet bëjmë maksimumin e kësajtë. Po në pasaj sigurisht që përgjësia më e madhe, dhe detyrimi më e madhe, ligjore, morale, politikë, i bje majorancës, që të përballojt, i vej shpatullat, i vej gjokshin kësaj situate, cilën pjesëri që ka kriju dhe vetë. Së dhe shenë, ndalim të qështjet më të debatushme të momente që është reforma në drejtësi. Shohim komisionin që mblidhet, tërheqje, në më thënë ekspertësh. Sa realistë është kjo reforme, në më thënë? Ka një vullnet? Shiko, unë për i marë më rallë, në më thënë gjithë një nga këndë vështrimi, ma i lëgjë kësë dhe imi. Unë kam qënë për ndryshim kushtetus, total. Absolutisht të ndryshohet kushtetus, sepse sistemi drejtësisë është një pjesë integrale. Jo integrale, për është më shumë, është inkorporuar më brënda kushtetutës. Si thush, është sistemi drejtësisë, është një lojtë trupu, një lojtë trungu, që është tri midis shtratit trupit kushtetutës. Edhe është e zorshme ta shkëputësh, edhe të futësh një tri të reformum. A keni pajë që të thonë, do ndryshëm 7 nenet kushtetutës. Êshtë artikuluar, vetë kështë kështë. Da, kështë më ndryshu të gjithë. Se ne ja 67 kemi ndryshu të rritësh. Dhe kemi ndryshu për gjera pa vlerë fare. Optimin për situata konkrete, realitetit për ditëshën politikë, si që e nevoja për të bërë një ligjë ziri zjedhore, sepse njerë LSI-a ndodhë një vështërsi për punë komisionerës. Pas të një para 6-7 vjetë me një intrigë natë e midis dy partive të mëdhaja për t'ullë rolën e presidentit, për gjithë një formullë kompromisi për zgjedhjet direkt nga partia. Dhe më thënë, e kemi ndryshu kushtetutën. Ta një, themi që jo kushtetutën nuk luhet, për ne do të ardhënojmë. Të që unë themë që kësaj kushtetutën, duke heqë ka shumë, copës da, do të... Mund të kryo problemin të ardhënë? Pa, absolutisht, unë themë që jo të kryo, po unë ka për të fillu që të një, sa të fillojt bëzbatot. Që që unë kam qënë për ndryshim kushtetutës plotë. Dhe mbërënë kushtetutës ndryshonim sistem në drejtësisë dhe institucionet që e përfaqësojnë dhe raportin midis tyre institucioneve, cilët duhet jenë ndërveprues me njëri tjetër, dhe njësi shtrujnë pavarësinë, presidenti, qëllit i lartë i drejtësisë. Dhe një sërë, tani kemi bërë, e kemi marë mbrapsh probleme. Tashi kemi reformu
sistemi i drejtësisë, që pa e them thonjë se këtë punë, ako më së është marrë vesh. Dhe këtë trupin të shqit do të afusim brenda kushtetutës, dhe atje ku i bje ngush kushtetutës, këtë do të ndryshojmë kushtetutë. Një rrugë alla shqiptarë që, për së mbrapshë. E me gjithë atë, të që për te i kësaj situatë, që është fatkeqe në logikën shtetë formuese, të që kjo punë për bëhet pa ndryshu kushtetutë. Hajde këtë që për bëjnë pak të në të bëjmë sa më eficiente dhe sa më pak të dëmshme për sistemin përgjithësi. Edhe unë këtu them, prapë kemi defekt. Se do aprofundojmë këtë si një lloj marrëveshje, do t'i vëmë një emër si duket sikur shpresat janë drejt drejtuar drejt Venecias. Si zi. Absolutisht që unë uroj që principet e Venecias të bëhen zbatueshme në Shqipëri. Dhe uroj që ta interpretojmë Venecian siç është në logjikën veneciane, do të them. Po tash për batutë edhe me që jemi këtu buzë detit, durës, unë e kam thënë edhe nja 2-3 vëndet tjere, më zbëmi mërziqme. Këto gondolat veneciane, këto janë për të notu në kanal grande, që është qetë, është nura qeta të më. Nuk janë për të lundru në prejtë në lumejtë e rëmbyrë të Shqipërisë, janë rri irracional shpeshirë. Pra ne vetëm do të marr principet e Venecias dhe do të adoptu në realitetin konkret shqiptar. Paralelizëm interesant, figurativ. Edhe, tani, unë gjykoj që këtë s'po e bëjmë. Ja për shembull rasti që është më i dukshëm edhe që në fund të fundit ka qenë thelbi i debatit gjatë tyre ditëve të fundit. Venecia thotë që procesi duhet të jetë pluralist. Jo konsensual, se konsensual, do të thonë është pothuajse i detyrueshëm. Pse nuk është konsensual? Sepse ne nuk mërrim do të deri ke konsensus. Që është një term shumë i gjerë, dhe më dhe. Edhe një term që situata shqiptara akoma nuk e pranon, pjesën konsensuale. Konsensual në Shqipëri shpesherë për këthej që me që kam këtë drejtë e blokoj palën tjetër. Që që bëhet e pa mund. Venecia thotë e dumë plural, që do të thotë një formullë, një sistem në cilin të kemë mundësi të ponderojnë të gjithë. Do të thonë, dhe unë që jam pakis, kemi rol. Do të thonë, të jetë pluraliste. Keni ju si shumicë, do të thonë, po kemi dhe ne. Pretendohet që kërë është lënë në ekspert vendorë. Absolut. Të shi, Venecia, Partia Socialiste thotë me 3-5, Partia Demokratike thotë me 2-3. Dhe unë këtë rrasë jam me Partinë Demokratike. Pse? Në qovë se duham të interpretojnë Venecian, i bje që t'je me 2-3. Pse, në momentin e sotëm, aktual, Partia Socialiste bashkë me Aleatët i ka 3-5. Atëherë këtu nuk vendosë më në mënyrë plurale, sepse pjesa tjetër është përzënë, ti e mbyllë më këtu. Ta që justifikimi është historik, po jo po ju për para e keni bërë me kaqë, po nesër mund mos jetë kjo realitet. Jorën e flasim për sot. Kjo realitet që është sot, nuk në lejojnë të konsiderojnë pluralist një sistem numërë, se numërën këto, 3-5. Absolutisht, po deshëm të bëjmë pluralist, do të bëjmë me 2-3. Dhe ky është interpretimi asaj formule që thotë Venecia, që ne e dumë sistemin plural. Në qovë se nuk e bëjmë me 2-3, për sot, të lasim, nesër sigurisht, realiteti mund tjetë ndryshë, numërën parlament mund tjetë 25-55, atërë dhe të 3-5, japin garanci për pluralizëm. Sot jo, s'japin. Sepse ne pse po e reformojmë sot? Se sot e kemi të keqne. Sot e kemi të korruptum, sot e kemi të pazot, e kemi ineficient. Ne se mund tjetë krejtë ndryshë. Kështu që kjo lloj shifra, kjo lloj filozofie, duhet i përshtatet këti realiteti të sot. Mos të tentojt edhe një lloj kontroli nga politika e këti sistemi? Kontroli për themë, dhe kjo sistem që themi 2-3, kjo garanton që të mos e kontroloj gjithë një kra. Pavarësisht se Rama thotë vakalbën dorë ekspertë. Jo, s'ka të që nuk është punë ekspertë që. Nuk po them që ato që interpretojnë për ditë kushtetutën edhe mundohen të reformojnë sistemën dhe rëgjit, nuk janë ma ekspertë se ne. Absolutisht janë. Po ato janë ekspertë një kravë të saktum. Ne po themi, pse po themi që të sistemit bëhet plural? Që të ketë mundësi të influencojnë dhe pala tjetër, që e kujnë librat në brënda sistemit. Sistemit jetë vetë kontrolusëm vetë vete, po dhe i kontrolusëm nga politika, që të mos bijem, si të thush, në diktatin i dorët vetë, ose i grush njërës. Këto që janë sot Partia Socialiste, si që lim kërësor, kam vendosë që të heqin ato që ka vu pala tjetër dje. Që po të shikosh nga pamja jashme si moral, ka një farë drejtë. Se dhe ato që ishin dje, vun gjithë njërzit e vetë.
kjo është një realitet kaq i dukshëm. Bilesë unë po them që një pjesë e kësaj negativiteti bëron nga kjo lloj logjike pak e mbrapsht. Se po të ishin vend djeca të pavarur, nuk do ishte nevoja të bënte gjithë kjo zallëmaj. Por kjo nuk i justifikon që këto të kenë të njëjtën dëshirë që të bëjnë të njëjtin gabim siç kanë bërë të përpara. Ne po them që të bëjmë një shtëpi të re. Ato ta rindërtojmë nga e para. Kështu që unë them që Partia Socialiste ato që po e hartojnë me mënyrën se si e kanë ndërtuar dëmt. Plus që është një sistem kaq i komplikuar. A keni parë se sa grupe të ndryshme kontrolli mbi kontrolli kanë mbi njëra tjetër të mbi vendosura? Kompetenca që deri dje kishte Këshilli i Lartë Drejtësisë. I kanë rishpërndarë në 4-5 grupe të ndryshme, kontrolli, kualifikimi, Këshilli i emrimeve, Këshilli i zgjedhjeve. Kjo tregon që në princip dështimin e besimit ke institucionet. Që ne duhet i kontrollojmë nga 3 herë me të tjerë, kontrollë mbi kontrollë. Kjo tregon që në princip ne e konsiderojmë gjatë të prishur sistem. Që do Ndërsa unë gjykoj që ka formulat të tjera në të cilët sistemi jeti pavarë, ketë elemente vetë kontrolën, tjetë më i thjeshtë, dhe atyre të cilët janë institucione kushtetuse, të themë, të vazhdoj të qëndrojë roli, se ne po të denaturizojmë kushtetut. Ne kemi president që kjo formulë do me ndjerë fara jashtë të ujë. Në që kuptim ka kjo? Sot që ka kjo president që mund këtë dhënë dhe shenja e nësia. Unë thamë që e ka interpretu këtë gjë mirë situatën e vetë. Por kjo nuk bënd të të ullin fare rolin e presidentit. Ti hiqen fare gjithë. Ullet shumë rolin presidentit, presidentit si pas drafës. Që kjo logik? Ky president që sot ka dhe një 18 muaj mandat. As 8 majtë, se me kushtetu 3 muaj të fundit. Ska më drejt dekretit dhe bëdhëm. Gjithë se ka një 15 muaj. Por këtë pun bëhet kjo pun. Por kjo vetë kjo reformë, për të bërë ekzekutive, për të bërë zbatushme, do kalojnë në rrugët parlamentare, do prodhojnë institucionet, kjo vetë pare një viti, nuk fillon, nuk bëhet funksionar. Që që gjykoj që këtu ka një shtytje, një nxitje për të akaparu sa më shumë pushtete. Si gjykoni rolin ambasadorit Amerikan dhe bashkimit e Europës? Po unë gjykoj që është më pozitivi, to sepse pa presion e këtyre nuk ka pas për të bërë kur gjë. Pastaj, a janë të zot të interpretojnë gjithë situatën shqiptare, unë them që shpesher defektojnë. Se nuk është farë të kollajt, më thënë drejtë. Shqipëria është një realitet balkanik, dhe më thënë, për te i balkanikët edhe shumë më i kokra vidur, më e shu. Por unë gjykoj që pak të zbatë, kërqa. Absolutisht, dhe më thënë, që ose këtu kemi mërrit në këtë nivel diskutimi për qarkë reformë, kemi mërrit në impresionin e të huajve. Po ti që për ne vetë këtu kemi qene, 25 shubë, që vërrit janë dru 2-3 herë, Që kësa herë të insistojnë dherin fund së dhe realizohet? Unë shpresoj që të insistojnë dherin fund, unë shpresoj bile që ta shpresojnë pak. Ate presionin në kuptimi që mund bërë dhe interpretus të fakteve, situatave konkrete të një nivellit lartë korruptiv, të cilët e kanë vetë bloku politikën për i vite. Zoti Rama ka hedhur edhe ide në referendumin, lidhje me këtë qështje. Unë e quaj një tezë këtë që është vetëm për të bërë presion. Pjesës opozitare bëndosh edhe konkurentve, rivalve, bashkullëtarve, qeverisës. Për lësi në këmë. Se nuk ka logikë, kjo, më ratë parë. Një thamë, sistemi është ka që të votojnë shqiptarët në referendum? Po, referendum është po jo. Qindë reformët? Reformën? Qindë reformë? Këtë me 7 kontrole, me që dhe ekspertët vetë si janë gjendje të interpretojnë, e ta shpjegojnë, ta bëjnë të qartë, të thjesht, që ta kuptoj dhe unë. Jo ma të kuptoj poblë i poshtë. Absolutisht, për çfarë do votojnë? Atëherë ky referendum për te vështirësive që ka për të bërë i ekzekutueshëm, juridike që ka, po edhe sigur nesër ligjit i që fare thjesht dile votoni për çfarë do votojnë? Për një situatë e cila s'është fare konkrete, nuk është kristalizuar, nuk e dim, po ç'është poja, ç'është joja, kush janë derivatet e këtyre, thotë përgjigjeve. Absolutisht, kjo i bie pasaj të abuzohet mbi demokraci. Nëse realizohet si reformë, zëtë Sheja, presim, si tu është, tërmet në sistem që nuk presim. Arrestimet bushme, politikanës, gjyqtarës, prokurorës. Tërmet, sepse... Po që për të kemi pas ka shumë rase gjatë tyre videve. Më të bushme se ka i s'kam ku dalim. Me video, me shkrim, me foto, me denoncim, me përbashta. Edhe nuk ka ndodhë që.
s'ka ndodhë gjë sepse ta thash sistemi është i kontrolluar nga politika. Pastaj edhe sistemi vet në emër të politikës prodhon korrupsione vet në branshë. Që gjë nuk pres një përmirësim gradual të situatës, e cila do shtrihet me vite dhe do filloj të bëhet më eficiente nëse edhe institucionet e tjera që shkojnë paralel të shtetit shqiptar bëhen më eficiente, më vendimtar. Ashtu që nuk është punë sistemi i drejtësisë vetëm, po dakord, po do këtë duhet edhe policia pak më e mirë. Po thotë duan të kanë sisteme kontrolli brenda administratës publike, duke filluar nga kontrolli i shtetit deri ke kontrollet e ministrive, njësër instrumentës të cilët nxjerrin në pak ku kanë shkuar paratë e shtetit, pse janë shpenzuar. Domethënë, kemi shumë institucione të tjera të cilat janë jashtë kësaj reforme dhe që nuk shkëlqejnë për eficiencë. Do të duhet parlamentin vetvete, duhet si të thosh, duhet jetë më ekzekutiv në vendimet e veta, jo për të zënë vend të qeverisë, s'ka janë dy gjëra krenëndave, po nëse bëhet një komision parlamentar, duhet i hyjë një gjë e seriozisht, të ndjelë rezultatet, do të thotë të marrë përgjegjësit për sa i kësaj pune, të ketë fuqinë dhe kurajin, dhe moralin politike, moralin qytetar, të dënoj, si thosh, të dorëzoj letra për të dënu disa. Nëse këtu kemi 10 vjetë që bëjmë komisione parlamentarë, kotë pare. Bëjmë sa për të bëtë debat zhurë në për atë komisione të vinë kamrat. Sepse në 20 e sa vjetë, unë nuk mbaj mëndë që nga i komision parlamentarë të ketë rrëdhë një vendimi tjilë, i cilit të qoj një muaj, jo më shumë. Një muaj, një funksionar shtetit. Kjo ka fillu që me komisionin kërë dojnë debët fush, në puk, në fusharës, po të shumë punë atë dojnë ca vjetërësire, po dojnë dhe ca njerës më bërënda, e së morë vesh kur, si ndodhi, që pasaj e komisionet e tjera për 97 e komisionet. Dere këtë fundit farë, nuk e di ku shka qenë më i fundit, se për të shumë së manë menë manë se s'ka në dërënësi. Po të thash pra, bashkë me këtë sistem duhet në reformu, rindërtu, në të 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 besimi, ke një sërë institucionet shtjera, cilët sot për sot zbën kërë një, të të fush pak. Cili është roli opozitës në të rritë tjemë? Po, them që është roli kyqë. Pa opozitë... A për bënë roli si që duhet? Po, që shihonë, them që sigurisht opozita e sot me e ka një shpirtë, batalierë, si me thëmë, në e farme që. Sigurisht që ka pas shpesherë disa zigzake që... Unë nuk jam i zoti me i shpjegu, dhe me thëmë, pse vine, por... Them që kote fundit ka pas disa rezultate pozitive. Konkretisht? Konkretisht dhe thoja për shumë që ligjë për dekriminalizimin, sigurisht që është bërë në efekti i presionit fort opozitar. Kjo është pa dyshim. Ta që është ligjë më i mirë kë. A do të jetë eficient dherin fund. Sepse edhe kjo ligjë a koma... Dhe të zbatuat, janë institucionet për të zbatu ku që. Ato si kemi a koma, ato vendime që do të dalin në zbatim të ligjë dhe ato instrumentat cilët do të bëjmë këtë ligjë eficient, ose të qopim rastet e para, nuk të thëmë ato me lupë, po këto që janë me lëpatë, të të largohen, dhe me thënë, deri këtu s'kemi më rritë. Por me gjithë dhe ligji, që të pak të mu formulu, që të thush klasa politike, këj në parlament, në i farë mënyrë bërë një loj autokritike, ligjore, për vetë shkatërimin moral që ka përdu, gjukoj që mund t'i përdu. Kjo është bërë nën presion në opozitë, dhe absolutisht është kjo është një rrugë pozitive. E dyta, sistemi i drejtësisë, që po mundohemi të reformojmë me i debat deri në ekstrem, thema i të mund përmisohet, mund të qëndrojë në këmpë, mund të bëhet afat gjatë, vetëm e kontribut në opozitës. Kjo majorancë i ka numrat, mund t'i mbyllë i sot si të ketë qitë. Po më thëmë, do të kryoj precedenti që kur të vinë një qeveri tjetër, t'i thotë më falë se kjo. Kjo është vetëm e shumitë dhe të shihemi ne shumitë dhe bëjmë prapë. Jo, po kjo do të mbyllë një vetë stepjet, gjithë sistemi. Dhe në është si puni makinerie që mund të ketë 5 marshe, edhe punon vetëm me tretin, se shqëndron me një shasi fort. Që që unë gjukoj që konsensus i këtu në këtë mes, konsensus. Një loj marvesh, një loj e ku libri të qëllë, do të bëndë afat gjatët, do të bëndë ma eficient gjithë sistemin. Ndryshë të thësh, sistemin do të vëtë trembet. Edhe s'ka për të qenë eficient. Që e thotë, që më duhet më të nga të rojë me këto njerëzit, me pushtetë, me para, kur në basë 2 vjetë dhe thotë, unë mund mos jenë fare. Jo mund mos jenë, pa dhe mund anatemojme, sulmojme, dunojme, në emër të rilindjes re që mund të vijë. Pra ndaj të them që
Po dhe kjo pjesë, pra ndaj të them, kjo është pjesë e opozitës. Sigurisht edhe muajt e fundit kemi pas një gjallërim të produktit opozitar në fushën e ekonomisë, që nga propozimi që bëri Zoti Basha për një taks të shesh në 9%, për një sistem taksës i cili reduktohet në mënyrë drastike. Edhe që unë shpresoj kjo platforma e re ekonomike, që këto janë tezat që ndryshme politikë. Sigurisht që... Në fakt, raporti fundit i FMNO-s ishte shumë i zynë, vitin e vëndin tonë. Unë e gjykoj që raporti fundit i FMNO-s për te i zymësishë nuk a kap edhe disa aspekte tjera që që janë shumë më të kia se sa ato që mendonë FMNO-ja. Ishte i cunguar, në nuk ishte... Jo se i cunguar, përse nuk është gjenje ta interpretojt situatën reale sot FMNO-ja për ate që do prodhoj nesë. FMNO-ja bën një fotografit për gjithme, cila është negativ. Po unë them që është më shumë se kaqë situatë e vështirë. Është më shumë se kaqë, sepse unë shof një projekcion të qeverisë qëndrore, një mënyrë të administrimit gjithës publike, e cila do na çoj në hallë shumë më të mëdha se këto që në morëse. Nëse mund të interpretoj tani, ja po ta them ti. Ktu po bëhen gati, të japin forma koncesionare me këtë lloj filozofie të privatizimit. Kan filluar. Parat potencialet që mund të mbledhen. Do, jo kanë filluar, jo kanë shtrirë dorë dhe më e bukur në ato fushat, që janë fushat e shërbimeve, të cilët në të gjithë botën janë domeni shtetit, sepse shteti në përmjet kësaj situate. Jo vetëm që mbledh parat që e ka për detyrim, por kontrollon dhe situatën publike. Është dhe garanti që këto përbashkëta nuk do të interpretohet nga pak dur privatësh. Ndërsa këto kanë marrë në përgjithësi për një situatë të cilën se kanë kaluar vendet të një kapitalizmi ekstrem. Tu në një Shqipëri që pretendoj që qeverisët nga majtë, këtu për shumë për bëhen gati me dhëmë e koncesion në mbledhjen e taksave, të vëshënë. Se ka të lërën gjithë të ministrë financave? Jashtë absurdit, dhe me thëmë. Thjesht për hirë të intereseve të grupeve, të personave, të veçante, dhe këtu kanë dhënë një pjesë mirë të administratës publike, të fillu nga hipotekat e ja të shiu bërë përshepi me noterët e patjo me ca trupat korporativ, ekstra publik, të cilët i shërben grupeve caktume të interesit, dhe në kam shpalur dorëzimin e administratës publike. Dhe me që ne nuk jemi të zotë me bërë administratë publike, ja delegojmë grupeve caktume private, dhe në pa e ditë se kush janë shpesh herë duke më qefë, basi desi këtu janë të huaj, janë eficiente, absolutisht, këtu janë ca shqiptarë, një pjesë e mi e bitë ca matra pasë. Do dhe që nuk mund të bëjnë asë gjë më mjësë sa bëtë. Plus që administrata publika është një garanci për demokracitë. Nuk mund të shkojmë të delegojmë që. Kur në fakt ne atë që duhet i apim privatëve, ne vazhdojmë e bëjmë shtetërore. Ne duhet i shumë dhe në privatëve ato që cilët në fondët minerare, pjesët në cilët kemi nevoj për të hullë para nga privatët, që s'po hullë në zjo. Në drejtimin e kundrët. Pa, përse, në janë kundrët, atë që janë parat publike që duhet shpërnda me eficiencë, edhe mënyrë të, si të thujtë, barabartë, për gjithë, për dekade më rralë, në janë javim kjo sot në dorë privatëve. Cilë me legë të shtetit, bëjnë sigur bëjnë një diqka, sigur janë ko investitorë, janë bashkë investu, së shë vërtet. Nuk është vërtet. Absolut e kësa check-upit. A i ka bërë dhe me thonë, mërëna 10 vjetë dhe i bi që ti investoj, vit për vit një 10, merë 10 milion nga shteti, do marë 10 milion nga shteti. Dhe i bi sepse ja kanë dhënë, sepse gjoja shteti shqiptar nuk ka me investu. A ka investu këtë vit 20-30 milion për herë që të kryoj infrastrukturë, absolutisht. I këshive një se që është bërë, asë gjë. Këto marën legët që janë shtetit shqiptar, edhe ma ato legë bëjnë edhe një godinën. Kusht nuk e bënë ata, e bënë gjithë, s'ka nevoj me kje koncesionar farë. Faktikisht do doje konversimin tuaj në lidhe me një deklarat që ka bërë sot LSI-ja, ishte pikërisht sekretari i përgjithshëm i LSI-s Luan Rama, që foli për raportin e FMNO-s dhe i tërhoqi vëmendjen qeverisë. I kujtoj ma tjetë skenet e 97-ës, që në qofse nuk e merë për asysh. Unë them që skenet e 97-ës ishin njashtë trupit publik, ishin një marri absolute. Po e që mërë në sistemi privatë, sigurisht që afektohet gjithë shëqyrinë. Unë e kam majtë qëndrimin tim, kam qenë kundër, unë kam qenë për të futë në burkë që ma ditë parë, nuk më dëgjohë në ato që drejtojnë në Shqibrinë asaj kohë. Edhe e gjithë në Belanë, më thënë drejtë. Po e keqë është e gjithë në Belanë edhe shteti shqiptarë, dhe më thënë edhe populli shqiptarë.
por janë dy gjëra krejt ndryshme. Ato ishin disa piramida private, të cilët merrshin paratë private dhe të administruan nga private. Të cilën një shtet serioz kishte për detyrë me i ndaluo, sepse shteti serioz ka për detyrë të thotë qytetarëve, kjo është e keqë, që prostitucioni është e keqë, të qënë droga është e keqë, pa mërë si që piti. Ndërse këtu jemi në një situatë krejtë kundër, kjo është shumë rrezikshme. Këtu po luhet në një formë piramidale ajo që është publike. Ti po jep sot, pa e di se ç'do të ndodhë mas 10 vjetëve. To si do mbledhen parata, duhet po njëta teknologjia, është një nivel shpenzimit, afrohet kualiteti i shërbimeve, domethënë, në mënyrë fare papërgjegjshme. Bllogjet mëdha të shërbimeve publike me idenë që do përmirësohen me tezat e reja të përgjithshme, kur fakt realiteti është i përditshëm, shohim gjithë, nuk ka këtu absolutisht asnjë lloj përmirësimi. A nga pikpame. Që unë them që kjo është rrezikshme. Edhe unë gjykoj që FMD-ja duhet ndërhyrë këtë punë. Në qoftë se nuk ndërhyn, edhe shohin këtu, bëjnë spektatorin, se si paratë publike rishpërndahen në një formë të tillë, unë them që s'janë të bëjnë detyrën e vet. Kujtojmë që këto kritika bën edhe nga lati i qeverisë, GSI-ja. Unë në këtë nuk e marrë. Si ta interpretojmë këtu? Si. Unë them që po të ishe rasti më i ëmbël, më i bukur këtu, dhe më fatlum. Që Alati është ndërgjegjësu dhe është bë. Dhe do ishe shumë gjë e mirë për Shqipërinë. Por unë kam frikë që këtu janë në i garë, dy Alatët kryesorë, kush ta ka parojë sa më shumë, shpeshherë nga jo që është publik e në formë materiale, shpeshherë nga opinioni publik për hirë të votëve, dhe ky është ky rivaliteti i mbrëmshëm, ky lloj atriti që ka kohë që është aty mbrënda. Ka filluar të ndjehet më shumë dorë këtë kohë. Kuqit mos thyen dhëm të këtij mekanizmi shpesh herë i kanë hull një grasë korruptive kësaj lloj marrëdhënie. Domethënë që ti marr këtë, unë po marr atë, mos ngacmojmë njëri tjetrin në interesat përbashkëta dhe ta çojmë deri në fund. Unë them që fatkeqësisht do ta shtyjnë deri në fund të legjislaturës për te kritikave. Megjithë po afrojnë zgjedhje, do afrojnë zgjedhje parakoshme, domethënë sipas aty. Mo më duket e zorsh. Do mbërqete shumë, po më duket e zorsh. Domethënë nuk jam nga këto partizanët që i hypin ke trotuarit parë dhe gërthasin që sepse nëse do i afrojmë qytetarëve një rrugë politike, do t'i afrojmë edhe një target politik, edhe duhet ta mbrojmë. Se nëse nuk e mbrojmë, pastaj gjejmë justifikime të çdo 2 muaj, çdo 3 muaj, them që humbim seriozitetin. Në fakt po fjalë shtatori një artikull duhet me i hyp një kali që është fitimtar. Dhe një teze politike që është finimtarë, që na qonë finish, dhe me thënë fitore. Jo të hypim një mushke të zanzare që na rëzënë mas tre mojë. Kjo është logika ime. Dhe unë them, kjo kali finimtarë është kjo. Një platformë serioze mbi teza dhe mdhaja, që është e kushtetutës, ligjit zgjedhor, problemi i drejtësisë, aplikimi i ligjit për dekriminalizimi, një platformë gjërë e reformimit të ekonomisë shqiptare, po jo vetëm të ekonomisë, po edhe të institucioneve të ekonomisë shqiptare. Dhe një skuadër njerëzi, se ka shumë rëndësishme kjo. Ne jemi vend i vogël. Qofse nuk mbushet me fytyra serioze, politika, me fytyra të besueshme, që s'i janë bërë pis. Do. Atëherë këto nuk vlen, edhe tezat më të bukura më tash. Kështu që këto janë goxha punë për të bërë dhe koha nuk është kaq e madhe. Edhe nuk është një trishtim i madh se do votohemi mbas 2-13 muajve. Absolutisht, sa e mund që sosh një drejtësi më. Dorësa ti krijojmë njerëz pritshmëri për gjëra që s'do ndodhin ose që nuk mund të kanë shumë pak shanse për të ndodhë. Kjo është pasojë të ndotojmë në një det fantapolitike që unë se qyë serios. Me që pafrojmë në... Mund nuk më lejohet, ma s'ka që i vjetëve. Me që pafrojmë në vitin elektoral, si e prashikoni ligjin zgjedhor, do ketë ndryshime? Unë i kam thënë tezat e mija, unë uroj që të ketë. Unë jam për një proporcional kombëtar. Është hedhur ideja e primit? Po, për një proporcional kombëtar, aq më të epër që tani edhe bashkitë ndryshun, komunat, nuk janë më ato të para. Ka fillu ka rënd edhe sistemi i qargjës, se që qeveria të që ka prodhullu një institucion dërmjetëm që i ka konsideruar rajonet zhvillimore, po dihon komisionet e zhvillimit rajonali i gjithë tjilë, që ka përqëndru në 4 rajone i ka grupu Shqiprinë, e cila me sa duket, është projekcioni i qarqeve apo i rajoneve të reja.
për cilin nuk kam qenë fakt, se nuk qëndron mbi shtrat ligjor, kjo është një çështje që e ka marrë përsipër me iniciativë ekzekutive. Por them që duhet ndryshuar. Ndërsa unë jam për këtë punë që ta thjeshtojmë në një vend që zbëjmë mas 3 milion. 2.800.000 në dhuri censu, si një 100.000 kanë hikë. Në i vënd 2 milion, unë do e thoja ta konsiderojmë një kolegjë madhë dhe mbaroj këtë punë. Një proporcional komtar. Jam favor të primit, jo sepse mendoj që primi është ndë një element si tu që e demokratizon sistemet, absolutisht jo, do së bilis është një hap mbraba nga këtë vitë panë. Kush është ana pozitive? Pa, ana pozitive është, me që ne kemi këtë eksperiencë negative të shumë vjeqare, tashme. Që nga viti 2001, ne kemi këtu një kapërcim partish nga një kranë tjetër. Dhe më thonë që këtu hyët në zgjedhje si i majtë, delet i djatë, si djatë. Të zgjerë i këtë problematikë, këtë zgjedhë primi e para bu. E dyta të jabe edhe i sens moral politikës, sepse njerëzit janë shkëngjyllë nga këtë punë. Qënë të njerëz, thotë, këtu hyëmi në tribunë për këtë punë, dalin atje. Gjithë një me justifikime që këtë kërkon stabiliteti, e kërkon europianizimi, e kërkon integrimi. Fjallë më lajë ka sa dush. Fakë realiteti është ma i pisët, është ma konkret. Këtë kërkon interese disa grupeve të veqë. Edhe me këtë punë e bëm pisë politikët. Të gjithë i humë moralit, humë të drejtën për të drejtu qytetarëve. Që që them që ky primi do t'i garantoj sigurisht pushtet më të madhë ati që është i pare, po dhe përgjësi më të mëdhaja. Dhe do t'i shmanget nga dedurimi për të kryu, si të thushë, të tila alianca fluide që shpesher në shkëmbim të 4-5 vota deputetëve, 2 vota, shkëmbim me një ministri, me disa interesa ekonomike, me disa drejtorit përgjithme, po thuj se mënyrë paturshme sotër. Mjep këto që t'mjapë sotër, pëse këshu bëka qeveria, fela. Që që bostana që merë gjithë dhe kush, pjesën e vete. Se është logika kjo, po. Mi e po këshu jemi administru për e brigati 10-12 vjetës. Dhe unë them që një prim do të eliminon të jo të gjitha këto, po do të eliminon të një pjesë. Qëfar do t'i bënd të demokracisë mbrëndshme shqiptare, raporteve me disë njërën tjetë? Do t'i shtypte me të njëjtin nivel sa është primi. Që ose primi është 10% fjale vje, i bje që i ku e dilë. Partisë dytë t'i higjën 10% e deputatë, dhe që ose do mërë 66, do mërë 60. Kjo është gjitha. Qofë se parti ku e dion si po e marrë LSI-në, si ndërnet, që mund tjetë nështë kundështarit, ka marrë 9% herë në fundin, do marrë 8. Ja, me primin, ka që dëmtojtë, 1%, se 1-10 atës. Ku e dion, LSI-ja ka marrë 2%, do marrë 1.8. Kjo është. Dhe më thonë, kjo nuk prish absolutisht asnjë gjë në ekuilibrat e atyre që janë poshë më të malit. Por ama e jep mundësi, po ama dhe detyrim politik, moral dhe juridik, ati që ka marrë qeverisët i tali për Zotë. Dhe mos më qifën gjithë një mbazgishit që ne nuk në lejojnë këto, në aprishin kundërshtarët, jo po s'kemi votat. Evidentojnë më shumë përgjësi, dhe më thasë. Pra ndaj, unë them që primi, do ba, mas një eksperiencët gjatë, negative, që kemi pas këtë fush. Apo mos i kishim këto punë, më të vejmë edhe pa primë. Po ne i kemi. Që që unë them që është një moment oportun për të dhënë këtë lojë forme. E treta do thoja që të bëjmë listat habura. Që do të thotë që këtu listën e, kuptoti, e Tiranës apo Durrësit, e kryeson vërte Bujari, apo Arbeni, apo Artani, po ky agroni që është i 30 në listë, ky është më i zoti se këto tjerët. Edhe i merë ky votat. Edhe del ky në kryet të listës. Kjo është një mënyrë për të kriju një hierarki politike, një hierarki morale midis njerëzve që merren politikë. Kjo është për të kriju dhe elitat partijake. Se këtu elitat partijake tani i krijon kryetari i partisë. Tati, mi po derisa është kjo partia, kjo është një hata e madhe. Po ky krijon dhe elitat politike të vendit. Sepse ky rrjeshton miqtë vetë, do të thotë shokët, bashkëpunëtorët, do të thotë ke lista e partisë. Edhe domosdoshmërisht hyjnë ata. Kështu që hartën politike të Shqipërisë të parlamentit, sot deri më sot e kanë vizatu 2-3 vetë. Ky është realiteti, i pëlqen si pëlqen atyre zotëri, po ato e ka bërë. Qofse është në atë nivel që sot është prej tyre. Dorsa unë them të japim popullit shqiptar, edhe atit një shans që të ketë një influencë mbi zgjedhjet, do të thotë të ketë një element majoritar sistemi jonë. Se tu s'ka më asgjë, tu është proporcional, dhe është rojnë nalë.
listën e bënë kryetare e partijës, u mbyllt. Zgjedhje se kush do bëhet deputet, zbëhen më brenda partive, populli që është poshtë, vetëm ditë në votime, do të hudhi, o blu, o rozët, kuqët, verë, kaq. Atëherë këtu e kemi reduktu shumë demokracijës, e kemi vertikalizu shumë, favor të një personajë që është sipër, i cili fatkeqësisht për rrethana të Shqipërisë, nuk është se janë, kanë hyrë me shkëlqim të tonët. Që ju në them që të japim shqiptarëve një shans në përmjet listës sabur, ta vejnë dhe këto i kryq. Për te i kryqit majtë apo djathë që unë jam këndej, për mbrënda këtyre zgjellat e që është më i miri, ka të bënë listë hapër. Që që unë për vete, sistemet kanë shumë, yçla, kondicionime, mund të flasim të me orë për detajet. Po unë jam për këto tre teza kryesore. Sa të mund shmejnë ato? Një listë komptare, që politika të tentoj ta grumbulloj, ta bashkoj Shqipërinë, jo të jënë formë centrifugësh, të kaloj drejt krahinizimit e drejt segmenteve të vogla si që ka ndodhë me këtë ligjë. Kjo është rëndësishme për kombin. E dyta të i vejmë një prim që ta t'i bëjmë qeverit më eficiente, më ekzekutive, më pak të ndërvarë nga interesat e grupeve të vogla partijare edhe parlamentare, dhe e treta, t'i bëjmë listë hapur që ta demokratizojmë në një mënyrë përgjithshme, po të them, sistemet brenda partive, po edhe parlamentin përgjithësi, dhe t'i japim qytetarit të paktën gjysmën e të drejtës për të vendosur mbi parlamentin, mbi listën, mbi njerëzit kush do të jenë. Do të them, t'i vëmë një element të natyrës majoritare. Këto janë tre tezat bazë, më janë thashë. Pastaj këtu mund të bëjmë gjithë natën me këto. Këto kam thënë 10 vjet, këto do të them edhe këtë radhë. Sa do më dëgjojnë, varet, po unë nuk kam ndërmend ndryshe mendim. Kush janë favor të opozitës, jetë e parakoshme apo zgjedhjet ku pritet mbahen? Tash në principin normal zgjedhjet e parakoshme janë favor të opozitës sepse tregojnë që majoranca nuk është në gjendje ta mbyll legjislaturën. Do kemi një degenerim të situatës ekonomike, kemi një deteriorim të ambientit politik, të cilin na çon deri zgjedhjet parakoshme. Kjo në vetvete është kjo është paradhoma e një fitore opozitare. Është dobësimin deri në maksimum, deri gati në dorëzim. Kjo është padyshim e bërë në kushtet e Shqipërisë. Megjithatë të thash, kjo nuk është shpeshherë e realizueshme. Kjo mbetet një dëshirë, nëse nuk është e shoqëruar me një ambient shaturum brenda parlamentit, me një presion ndërkombëtar, me numra të cilët edhe me realitet e votimi brenda parlamentit. Me bon, këto nuk i shoh. Dhe me thonë, unë nuk e di se kush. Pra, do shkojmë në zgjedhjet normale? U kam frikë që do shkojmë në zgjedhjet normale. Kjo nuk është në tremë shumë, se të thash. Në këto 25 vjetë kam kalu shumë nga këto vitet para një para elektorale dhe. Unë e di fort mirë se si higin mojt me Shqipëri. Nuk më tremë kjo koha që kam betur. Gjërat që më tremë janë gjërat tjera që duhet me i marrë me seriositetin e dur atë që kemi për para. Kjo është gjitha dhe të mos i lejmë rasis ose dëshirës që kemi ndej që kjo qeveri do të bjerë për hirë të sharëve të mbrënshë. Sepse në qofë që kjo do bjerë për hirë të sharëve të mbrënshë, kjo të regonë që nuk e kemi marrë ne, ka në rëmë vetë. Kjo nuk është një treguzi madhë, asë forëse, asë energjie. Unë themë që kemi kotë mjaftushme për të ndërtu ato platformë që thashë për para, në ekonomi, në qështet e kushtetushme, në që për ligjim për drejtsim, për dekriminalizimi, edhe thashë të shëqyru me një platformë për ekonomi dhe të shëqyru me një skuadrë, nuk themë që do të mledhe mëndje të Shqipërisë, se skuadrë gjithë një dojetë politike, por me njerës janë të investu në politike dhe që kanë prodhuar rezultat pozitiv. Me njerës që nuk kanë fjalë në basë shpinës vetë, jo se janë hiqë. Të kaktu kanë në punë sa të rëndomë dhe tje i 50 e tje merë se kjo është djali mirë. Kjo është djali mirë se kanë dejtë këtë tretuare, kur të vëmë brënda ke karrike e madhe e pushtetit këtu, se dim sa i mirë dhe jetë. E vetë nga garanci që është i mirë, që keqë është kjo, kush ka qenë një karrike madhe ka dalë, nga krau tjetër i tavolinë e sinderuar. Ska princip tjetër në politikë për të thënë që kjo është i mirë. Unë e kam thënë për 50 në herë, berberët e Shqipëris janë gjithë ndesh. Pse, për që do marë, i brisë këndë marë. Që i kjo punë. Tu bëhet fjallë për funksionarë, lja shtetë.
ke qenë këtu, ke dali pasër nga kjo situatë. Burëm se ti mund të rindërtojmë Shqipërinë bashkë. Dhe kjo është, këtë quaj unë koncept ndërshmërie, të cilin fatkesisht nuk po interpretojnë shumë pozitivisht në brenda opozitës shqiptare. Unë mendojnë që fardëlloj, kuptoni, personajë pa ne i peshë, dhe me thëmë, pa borgë ka vetë politike, mjafton që lexon një deklaratë aty, kuptoni, që është një rutinë e përditshme, që është pa ne lloj vlere, me thëmë, dhe. Që një unë për këtë jam trëmbem në rafshin opozitar, a do të interpretojmë, do të teza që folim atë. Të cilat nuk janë, si të thush, funksionin tim për të jetë. Mira po keq dëgjoj ka një dimension të caktuar. Këtë rol duhet ta marrë, këtë rol duhet ta marrë PD-ja, duhet ta marrë kryetari bash. Kjo është e gjitha. Do vazhdoj të jetë djatha sërish në zgjedhjet e ardhshme normale siç thotë. Unë nuk kam frikë që edhe PD-ja mund të shkojë majtë siç ka shkuar, se LSZ-ja e këtu do rrisë, s'ka ku shkoj. Kemi 25 vjet ne. Mirë po keq qoftë i ka ngelë një cep surrati djathës o këtu. Por që kjo s'është tezë për ne, kjo është tezë për ato. Pse them tezë për ato? Se ato e kanë provuar që mund të bashkëtojnë edhe me LSI-të, me personazhe, me ish-ministrat e Partisë Socialiste, me agrarët, me lloj-lloj, domethënë amalgamash për çark PD-s kanë ardhur, kanë hyrë, kanë dalë si masjevit, kupton. Nuk e qenë një dramë madhe, po thonë qofse trungu esenca e partisë do vazhdojë të qëndrojë. E një partie djathtas në princip, se unë nuk them që këtu do të bëjë djathtë në ekstremë PD, se PD është një partie madhe popullore dhe duhet të qëndrojmë qëndër, edhe pak djathtë, se po. Por që e shof që për hirë pushtetit e shpesheri kanë braktisë principet të cilit ja kërkojnë të tjera. Që ju kënë bëjnë këtë pytje mua, do jeni ju me djathë, në them që unë jam me djathë, bashkë me sa miqë tjerë që kemi, kemi te pru nga garda e vjetër. Unë shpre dyshimin këto, a janë me djathën, apo janë me pushtetin. Se pushtetin mund të marrë, se nuk është të dhjithë, me e dramën puqë është i dhjithë, përdojtë, edhe që shme i lirë me e janë puqë. Që që unë shpre dyshime për qarkë sajtë, a që ndronë këtë punë, nërsa ndeja dhe me dashme i këne, s'kemi ku shkojmë, se kemi të regu këtë punë. Ne do rrimë këtu një pjesë e këtyre partive tradicionale, po thema. Kjo është tesë për ato, edhe është pytje për ato, edhe unë shpresoj që të jabë një përgjigje pozitive. Që edhe të vazhdojnë të bëjnë këtë punë, dhe më thënë, bëjnë akshin e një grupi opozitarë. Për te i personajve që shpesh herë të thashë, kanë shumë pak gjërat për bashkë me djathën, me konceptin. Të ndëruar të shikues, ky ishte Këmbëvështrim për sot, ishim me kryetarin e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, zotin Dashamir Shehi, me cilin diskutuam lidhje me reformën drejtësi, ligjin zgjedhor, si dhe tarmën, çfarë parashikohet në tarmën. Unë vetë sërish takim në emision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.